edhe me zotin Lushtaku, me paraqitjen e tij në këtë konferencë, të cilën e ka zhvilluar dhe natyrisht vis-a-vis gjitha zhvillimeve të fundit që kanë ardhur, miratimi i ligjit për pagën minimale dhe këto bashkëbisedimet që ishin bërë në atë audio incizimin. Si shihni këto, fillimisht mërgimin e më pastaj edhe a e rëndon kjo situatën politike dhe më shumë fakti i miratimit ligjit? Po filloj, dalë të mërgimi se kanë nëvoj për një kështu në reacion komplet nga ngjarja e asaj dhunë që pom dhe uje dhere të përleshe fizike, me spjegu një aspekt, ndoshtë është teknik, po është kresish në regulorët kovendit dhe në ligjën e kushtetutit Kosovës, se qka është qeveria në kovend, në ullësit e kovendit dhe cilë kush janë deputetet. Në këtë rast, kabineti qeveritar dhe vetë zoti Bislimi është zyrtar qeveritar i cili i përgjigjet kuvendit Kosovës, pra aty ai është i ftuar që të përgjigjet ndaj këtyre deputetëve që kanë bërë këto veprime. Në këtë rast këto akte të vendosjes së pankarteve dhe jo të sillet sikurse zoti shtëpisë aty, sepse zoti Bislimi më së paku është zot shtëpie në kuvendin e Kosovës. Aty janë zot shtëpie 80-120 deputet që janë të zgjedhur nga popullit, të cilët nëpërmjet votës e kanë zgjedhur zotin Bislimi që të ulet në atë karik. Pra këtu shit haptezi që vetë zëvendës kryeministri e ka keq kuptuar plotësisht rolin e tij, mbase nuk e ka ditë edhe në bazë të rregullorës dhe ligjeve që nuk ka të drejtë të bëjë një veprim të tillë, por ose mbase arrogancës të tepruar që na po flasim për shkak të një pushteti të gjithfuqishëm, ja ka mundsuar një gjë të tillë dhe të reagojë në këtë hap. Pra vetë fakti shit të veprimi i deputetëve me vendosjen e pankarteve duket krejtësisht normal në Suaza të një debati demokratik që ndodhin në shumë vende të botës ku protestohet për një kauzë që ata e kanë secili subjekt politik. Dhe në momentin që zoti Bislimi çohet dhe e shkyn atë fotografinë është provokim i hapur ndaj atyre që kanë bënë një simbolik tillë. Pra është për mua paraqet një provokim të hapur për një simbolik tillë. Nga ana tjetër, siç e shpjegoi edhe Halili sa i përket gjujtjes së ujit që ka bërë zoti Lushtaku në këtë rast, edhe me kod penal edhe me gjithçka tjetër, uji si instrument ose si gjendje e lëngët nuk paraqet ndonjë rrezik ose ndonjë tentim për sulm i cili do të rrezikonte jetën e dikujt brenda kuvendit të Kosovës. Prandaj gjitha kjo do të ishte në Suaza normale nëse zoti Bislimi në këtë rast nuk do të shkynte, nuk do ta bënte për këtë veprim që sapo e pam në këtë rast. Dhe për mua ky është veprim i hapur po themi është një provokim i hapur i këtë rast i zotit Bislimi dhe kabinetit qeveritar, dhe këtë për dallim periudhës kaluame po e shohim si veprim të parë kur pushteti sulmon opozitën ose kur pushteti provokon opozitën që e çon drejt sulmit. Në kalumën ju keni pa lëvizën vetë vendosur se do deputet tek sulmojnë kryeministrin dhe zyrtarët qeveritar, por se keni pa të kundërtën tek provokojnë ministrat që çojnë deri tek dhuna. Prandaj këtu kemi të bëjmë për mendimin tim më shumë shprehje të arrogancës nga zëvendës kryeministri për shkak të këtij, po themi pushteti dhe numrave që i kanë në kuvendin e Kosovës, se sa forma që njëti nuk i nje ligjet dhe procedurës. Ai shkon deputeti Lushtaku ta bëjë atë veprim? Si do shkon deputeti Lushtaku? Ai i pari është ai që ka nisur. Unë nuk e di çka kanë pas në plan. Jo, gjuajën me ujë e kanë planin. Po ne shpjegova punën e ujit, domethënë nuk e di çka tjetër kanë pas në plan të bëjnë deputetët e PDK-s në këtë rast. Ndoshta përfundimi i reagimit tyre ka qenë ky. Edhe po mos ta bën te zoti Beslimi këtë veprim, ndoshta nuk do vinim deri në këtë situatë. Tash po flasim situata parajgjuse apo jo. Po ta bënte dikush prej deputetëve të vetëvendosjes. Atëherë do të ishte më normale që ndoshta të kalohet në diskutime edhe nuk do të mund sot diskutonim që dikush e ka provokuar situatën, sepse deputeti në fjalë është po aq zot shtëpia aty sa Mirgim Lushtaku. Da deputetët e vetëvendosjes janë njësoj sa Mirgim Lushtaku, po e themi hizatar të këtij kuvendi sepse janë të votuar, domethënë nga populli. Pra për mua këtu është e veçanta e kësaj që ka ndodhur sot. Është kjo ku për herë të parë shohim se si përfaqësuesi qeveritar provokojnë në farë forme, por edhe sulmojnë pastaj deputetët e opozitës, gjë që ka shkaktuar deri tek kjo që kemi pa gjatë tërë ditës. Tashti tek ligji për pagën minimale, si veprim i fundit kuvend. Un pajtom me Çollakun që e bëre shpjegim, domethënë në fillim që mos harrojmë komplet piknisja e këtij reagimi sot. E ka bazën ndoshta nga që shumë vite si koncept i shpresë dhunës që kanë bë, që kanë instaluar ky subjekt politik, por e veçantë është pikërisht tek publikimi i pjesës së tretë të përgjimeve ku flitet për veteranët dhe për një koordinim që atko është diskutuar për këtë pagë minimale dhe natyrshëm që deputetët në këtë rast të PDK-s që kanë si bazë trashëgiminë e luftës kanë reaguar, do thotë, në veprim të tillë. Për mua kjo është po shtu lajm shqetësues, është lajm natyrisht i keq sepse
kjo tash mund të sjellë tensione të reja brenda skenës politike në Kosovë dhe unë ndruaj që kjo nuk do ndalet me kaq ushtrim. Dhe kjo që nuk do ndalet me kaq paraqet një shësim serios për të ardhmen, sepse edhe po shkojmë zgjedhje dhe të vijë dikush tjetër në pushtet, e sheh dhunën si instrument për të arritur çeverinë prap të vijë në pushtet. Një shësim për mua që përmendi Halili është bijen dhe Rusin, nëse kjo qëndron, atëherë ke i bie që dikush pa vedije ka ra pjesë e këtyre provokimeve në këtë rast, gazetari Buzhala dhe PDK-ja, ose këta dy po bashkëpunojnë pra me këto organe, se këtu s'ka tjetër, zgjidhje që një agjendë Rusisë ose bijes të instalohet në Kosovë, atëherë jemi tregu shumë naiv që kemi ra prej e këtyre provokimeve, ose jo dikush është të bashkëpunu kushtrim. Për mua janë këtu dy situata dhe në rast se ka të vërtet në diçka që ka po thot Halili në këtë rast, atëra shumë shqetësuese. I takon kushtimit me lezu kumtesën në lëvizje me dhe unë komunikat në sosh me cila thiu pothuajse në luftë civile. Kështu që atë ju lexoje edhe më tregoni ju mua çfarë gjumë, çfarë kodi, çfarë kodi e lejon një gjuhë till komunikimit me kët me media, me opozitë dhe ku në botë nuk ka ndodhur që shumica me sulmu opozitën post Kosovë. Kun bot nuk ka ndodhë, do më onë që me uquit gazetohet, me uquit bonda. Që dhe të rikëthimi bondave. E rikëthimi bondave në kuvend, do më onë thiju e për luft me i vërë bonda. Unë po du me besu që kemi të bëj me agenda, unë nuk i përashtë që kemi konvenon. Oke, vetë vendosje që farë thot krim. Që drejt për drejt është fut, atër është shesu se nëse dikush është të bashkëpunu, ose është tregu naiv nga situatët politike që pëndodhin. Vendosja ka shkruar një komunikat në Facebook që për i referohet Halili, se sot nuk kam bet kush pa dhëndë një reagim nga gjithë aktera e jo akter. A mo kjo kjo e sojë, sepse o partijan pushtet. Po, absolutisht.